Përshëndetje nderuar televizionistë, në aktualitet sot me unë do ndalem tek shpresa e një shqiptare, si mund ta kthejmë. Kemi një shtet shumë mik, Anglinë. Dan shumë shqiptarë shkojnë për studiuar atje. Po të themi për hir të së vërtetës, ata shqiptarë që kanë bërë prokopi, që dërgojnë shqiptarëve këtu në një lek, janë ata që punojnë në Angli. Unë dje kam pasur rast me një familje shqiptare që kishte ikur me këmishën e tyre në Angli dhe sot ata ishin jo vetëm qytetarë anglez, por edhe kandidonte në një zonë në pushtetin lokal. Jo vetëm kaq, por ne kemi lidhje që na i ka bërë shumë herë më të lehta urat e lidhjes, një njeri shumë humanitar në Shqipëri. Kryetari i dhomës tregtisë Shqipëri-Angli, zoti Zenel Hoxha. Mirë se merr në studio. Do të shtoj edhe atë që je konsul nderi i Afrikës së Jugut. Do të shtoj edhe atë tjetrën që kam dëgjuar shumë prindër shqiptarë, zoti Zenel Hoxha, që të falenderojnë me zemër, që u ke mundësuar që fëmijët e tyre të studiojnë në Angli, që shkollat angleze i ke punë në Shqipëri. Çfarë ndodh? Është në radhë parë është duhet falenderoj prindrit e të gjithë atyre fëmijëve që kanë investuar për ta dhe për mendjen e hapur të ndritur, orientimin e duhur për edukimin e fëmijëve të tyre dhe që vazhdon të mbetet pra si destinacioni i duhur për të gjithë botën sot në aspektin e edukimit në Britania e Madhe. Unë po ta sjell me fakte. Vetëm me Edi Rama janë 2 fëmijë të cilët kanë studiuar në Angli, falë Zenel Hoxhës, janë këshilltarë të Edi Ramës. Janë 3 të Erion Velia, janë 2 të Lucin Basha. Vetëm kaq, për të mos sugjeruar më tej. Do të them dhe emrin, që të lehtësoj. Thash që është kënaqësi dhe janë shumë më tepër. Unë do në shëvendësim. Dhe një pjesë e madhe e tyre janë të angazhuar në sektorin privat, pra tashmë drejtojnë kompani të ndryshme, një pjesë si thua po trashëgojnë bizneset nga prindrit e tyre dhe po i udhëheqin me sukses, pra edhe njohuritë, eksperjenca që kanë fituar ata në Britani është një bonus për të ardhmen e bizneseve të tyre, por siç e thatë bukur juve, është edhe bonus për Shqipërinë, për vendin tonë. Shqipëria do të përparojë pra pavarësisht nga stagnacioni i ditëve të sotme dhe shqetësimet aktuale që ka vendi ynë edhe kombi ynë, por unë jam optimist se vendi ynë do të ecë përpara, kombi ynë do të prosperojë, sepse rinia e don arsimin, prindrit e duan, sakrifikojnë, bëjnë gjithçka për edukimin e fëmijëve dhe kjo vërtet është një jo shpresë, por është një bazë për të ardhmen e adheut dhe të kombit tonë. Britania e Madhe është vendi që ka mirëpritur shqiptarët, është komuniteti më i ri, pra i shqiptar jashtë vendit tonë, pra më pak se sa 20 vjet, por duhet të them që sa ka pasur komuniteti shqiptar në Angli? Po nuk ka shifrat sakta, për arsye se një pjesë janë dhe të paregjistruar. Po, një pjesë janë deklaruar si Kosovar. Për afërsisht mund të shkojë edhe në 200.000. 200.000 shqiptarë në Angli. Kjo është një dhënë e mrekullueshme. Duhet të theksoj që shumica, pra, jo shumica, po në mënyrë absolute shumica e shqiptarëve që jetojnë në Britaninë e Madhe janë të qetë, janë të suksesshëm në punën e tyre. Nuk ka, kudo ka, çdo komunitet ka antar të vet me probleme që vinë për shkak të kushteve, nga vinë ata, pra, nga e kaluara e tyre, pra, dhe sigurisht që një numër shumë i vogël i tyre mund të jetë të angazhuar dhe me gjëra që janë në kundërshtim me ligjin britanik dhe sigurisht që ligji në një shtet demokratik është i drejtë, por është i fortë, është i jashtëm. Por duhet të them që komuniteti shqiptar është i suksesshëm sepse shqiptarët kanë provuar në këto 100 e sa vjet që në kushtet e lirisë dhe demokracisë ata gjithmonë tregojnë vlerat dhe aftësitë e tyre. Po t'i referohemi historisë me njerëzit e mëdhenj të kombit tonë, duke filluar nga Konica, nga Fanoli, nga personalitetet tjera pra të diasporës tonë,
konkluzioni është që shqiptari në kushtet e lirisë dhe të demokracisë gjithmonë do të tregojë vlerat e veta. Ndaj dhe Shqipëria dhe të gjithë trojet shqiptare, shqiptarët vetë duhet punojnë fort për të rritur standardin e demokracisë, sepse ne jetojmë në një kohë të artë dhe do të ishte e mira që të menaxhojmë lirinë dhe arritjet e kombit shqiptar në ditët e sotme, sepse më mirë nuk ka se si të bëhet ndryshe, por si thash, menaxhimi i lirisë kërkon kurajo, kërkon sakrifica në kuptimin e mirë të fjalës, pra që të gjithë ata që janë të angazhuar për të orientuar, pra për të drejtuar pjesë të trojeve shqiptare, sepse shqiptarët siç dihet janë ndarë në 5 pjesë në Ballkan, pra kudo që janë komunitetet shqiptare, duke nisur me Shqipërinë dhe Kosovën, që janë tashmë shtete të njohura botërisht, por dhe shqiptarë që jetojnë në trojet e tyre, në Maltëzi, në Maqedoni, në Greqi, duhet patjetër që të orientohen, të organizohen në asociacione nga më të ndryshmet dhe të panumërta, sepse organizimi bën të mundur që të kërkohen të drejtat e tyre, lirit e tyre, sipas standardeve demokratike. Duke qenë se shqiptarët jetojnë edhe në vende që tashmë po i afrohen Bashkimit Evropian, por edhe në vend që është antar i Bashkimit Evropian, siç është Greqia, duhet patjetër të orientohen, të organizohen. Organizimi është një kërkesë e domosdoshme për të përmbushur të gjitha kërkesat dhe nevojat e tyre në kushtet e lirisë. Ata duhet të jenë pjesë integrale e popujve e standardeve ku ata jetojnë, jo të qëndrojnë në minorancë ose siç ishte shqetësimi aktual, pra i dieshëm dhe i sotëm i Preshevës, ku të rinj shqiptar, duke mos patur mundësi që të arsimohen në Shqip, në gjuhën e tyre amtare, tashmë nuk kanë ngelur gjë tjetër vetëm të braktisin vendin. Të rinj shqiptar, duke mos patur mundësi për të punësuar, e vetmja mënyrë është largimi nga trojet e tyre. Nëse do kisha mundësi që të komunikoja me ta, por edhe përmes këtij mediumi, apeli im do të ishte që ata duhet të organizohen, duhet të protestojnë sipas standardeve demokratike, duke i shkruar institucioneve ndërkombëtare siç janë Bashkimi Evropian, Kombet e Bashkuara, vetë qeverisë serbe e tjerë, për të kërkuar të drejtat e tyre. Pra, kur ndahet buxheti i shtetit serb, duhet patjetër sipas territorit të tyre, sipas banorëve të tyre, ata duhet të kenë pjesën e tyre ku investimi duhet shkojë dhe të prekë edhe shtëpitë e tyre. Ndërsa segrecioni, pra apartheidi i bardhë, si mund themi, pra në ditët e sotme është i papranueshëm. Në qoftë se Serbia synon që të hyjë në Europë, ajo më parë duhet përmbushje kërkesat ndaj shqiptarëve dhe të gjithë komuniteteve dhe minoriteteve përbërëse të Serbisë. E thash këtë se probleme ka kudo me komunitetin tonë, pra me shqiptarët, pra edhe në vendet tjera që rrethojnë Shqipërinë, por edhe në vende ku ata jetojnë, e mira që ata të organizohen në asociacionet civile, në asociacionet e biznesit, me qëllim që të prosperojnë dhe të integrohen sa më shpejt në vendet ku ata jetojnë. Qartë. Sa student kemi në Angli aktualisht dhe sa janë diplomuar? Numri i tyre është në rritje dhe nuk ka statistika të sakta për arsye sepse kemi student që tashmë janë pjesë e komunitetit shqiptar që banojnë në Britaninë e Madhe, por ajo që duhet të na gëzojë të gjithëve është se të rinj shqiptar, fëmijët e shqiptarëve që jetojnë në Britaninë e Madhe, mund të them se të gjithë po studiojnë dhe nuk e tepërojnë nëse arrijmë në shifra 80% e tyre, ata kryejnë studimet e larta. Pra 80% e emigrantëve që janë fëmijë po, ata kryejnë studimet. Dhe tjetra është që përveç kësaj ato janë të angazhuar në institucione shumë të rëndësishme, kërkimore, shkencore, të biznesit e më radhë. Dhe është kënaqësi që tashmë ata i gjen kudo pothuajse. Standardi demokratik në Britaninë e Madhe ju jep hapësirë shumë të madhe. Ata mund të konkurrojnë denjësisht dhe në kushte të barabarta me vendësit.
standard të cilin nuk mund them se ekziston në vendet të tjera biles edhe antare të Bashkimit Evropian për komunitetet. Por Britania e Madhe, siç dihet nga të gjithë, një vend me standardet më të larta demokratike, aty bizotron dhe fiton aftësia i suksesshëm. Kur vjen puna për të konkuruar për të ecur përpara. Kështu që thash, po ashtu dhe studentët që shkojnë nga Shqipëria, thash është numri po rritet, edhe për një arsye tjetër, sepse standardi i edukimit në Shqipëri është masiv, dihet që është masivizuar arsimi në Shqipëri, qoftë ai lartë dhe të gjitha nivelet tjera, por cilësia mbetet për të dëshiruar, duke filluar që nga kopshtet, që nga nivelet e para arsimore dhe biles edhe universitetet në vendin tonë kanë probleme. Duhet fjalë për reformimin në arsimin e Shqipërisë, por duhet të them që ajo është shumë hibrid, pra nuk ka një orientim të saktë dhe që të arrijë sa më shpejt standardet ndërkombëtare, pra aktualisht që flasim mund të themi që mund të jenë 1, 2, 3 universitete që po tentojnë dhe luftojnë fort që të njihet diploma që ato marrin, por ndërkohë që Shqipëria duhet të kishte arritur ato standarde, pra studentët duhet të kishin, studentët shqiptar, nëse do të funksiononte gjithçka sipas kërkesave që kërkon arsimimi bashkëkohor, pra dhe ne kemi një standard referues është ai i Bashkimit Evropian, patjetër që sot ne do të kishim të konfirmuar, të njësuar diplomat e studentëve shqiptar dhe të mos ishin në krizë siç vazhdon të jenë ata që kur vjen puna për të integruar, nëse kërkojnë të punësohen jashtë kufive të Shqipërisë, ju kërkohet përsëri që të ndërmarrin hapa shtesë për njësimin e diplomave të tyre. Cilat janë marrëdhëniet tregtare midis Shqipërisë e Anglisë? Po ta shikoj sot Anglia për shkak të Brexitit po kërkon vende jashtë Bashkimit Evropian që ta mbështesin dhe të zgjerojë marrëdhëniet tregtare. Marrëdhëniet tregtare midis Britanisë dhe Shqipërisë kanë njohur rritje. Dihet që Shqipëria është treg i vogël, shumë i vogël, por ka resurse, i ka mundësi që të tërheqë investitorë të huaj dhe në këtë rast edhe ato britanik. Sot që flasim, mund të themi që Britania e Madhe është në një pozitë shumë interesante, pra mund të konsiderohet një ndër investitorët kryesor në vendin tonë për shkak të projektit madhor të TAP-it, pra linja gazi që kalon përmes Shqipërisë në Itali. Dhe deri në vitin 2020, ku pritet që të përfundojë ky projekt, mund të themi që Britania e Madhe mund të konsiderohet si një ndër vendet më të rëndësishme pra për sa i përket investimeve në vendin tonë. Pjesë përbërëse e investitorëve janë kompani të tjera multinacionale, pra në shpreh habi pra Veraskana, se si thotë që intervista sapo jepet, thotë ua dhe e shikon po shikon direkt. Nga ambasada në është një zonjushe nderuar dhe shumë punëtore, shumë aktive në ambasadën tonë dhe respekte për... Në mua mbet shumë qefi që neve nga televizioni shaq e quam direkt intervistën atje. Dhe duhet shtoj që ambasada jonë në Londër, ambasadori dhe gjithë stafi i ambasadës tonë janë mjaft të angazhuar për forcimin e marrëdhënieve ndërmjet të dy vendeve, por ajo që është më interesante është dhe bashkëpunimi që ambasada ka dhe kontributi që jep për komunitetin shqiptar atje, për angazhimin e tyre, për bashkëpunimin, për koordinimin, për lidhur me atë-dheun e me radhë. Siç e thash, interesimi vazhdon të mbetet i investitorëve britanik. Tani që flasim, një nga sektorët më interesant për ata është ai i energjisë solare, pra diellore. Dhoma britanike ka organizuar 2 forume pra në harkun kohor të 13 muajve në Londër, ku ka ftuar investitorët që kanë shprehur interes për të investuar në këtë sektor, mjaft të suksesshme, pra ishin, sepse prezenca ishte mjaft e madhe. Duhet të gjej rastin që të falenderoj dhe ambasadën për bashkëpunimin që ka treguar në organizimin e këtyre forumeve, por dhe Ministria e Energjetikës gjithashtu, si edhe partnerët britanik, të cilët ishin pjesë e organizimit të këtyre forumeve.
Mund të them që ky bashkëpunim ka bërë të mundur edhe për të shtyrë dhe orientuar dhe qeverinë shqiptare për sa i përket reformimit të këtij sektori sipas standardeve të Bashkimit Evropian. Kemi një ligj që është i njësuar me atë evropian. Është hedhur në ambasadën në Angli po komunikoj, do vi të takoj thon ato, edhe të faleminderit sot, do në që ke hapur këtë temë. Sigurisht ta them do nuk më çfarë aki asnjëherë në emision të komunikoj me një ambasadë në Angli. Dhe do të hap ta lexosh të gjitha skalet e komunikimit. Dhe duhet të them që është hedhur hapi i parë, pra 30 megawatt është aprovuar nga shteti shqiptar. Dhe pritet tani konkurrimi, tenderi ndërkombëtar për 70 megawatt të tjerë për një fermë solare e cila do të ndërtohet në Akrëni të Vlorës, afër më madh. Veç kësaj pash që edhe zoti Nasip Naço dhe vëllezërit e tij me biznes kishin lidhur një kontratë për 5 hektar në Skrapar, po me një firmë angleze për këto solaret e për këto. Tashmë interesimi është shumë i madh. Shqipëria duhet të diversifikojë prodhimin e energjisë elektrike, pra, dhe energjia solare duhet të fillojë të zejë atë hapësirën e vet, sepse Shqipëria ka të gjitha kushtet për prodhimin e energjisë diellore. Dhe tjetra është që, siç dihet nga të gjithë ne, është një fushat, mund themi, për sa i përket prodhimit të energjisë nga uji, pra, dhe dihet që janë dhënë me 10 licenca, pra, dhe janë dhënë edhe në vende ku nuk është përshtatshme. Duke dëmtuar edhe janë mbi 450 licenca, cilat janë diskutueshme. Një pjesë po, me qëllim që të shpëtojmë nga diskutimet, por edhe nga rreziku që mund t'i kanoset ambientit, do ishte mirë që qeveria shqiptare me njëherë të jap prioritet sektorit energjetik solar. Dhe thash, hapi është hedhur, megjithatë 100 megawatt për Shqipërinë është shumë pak. Sugjerimi i dhomës britanike është që të rriten kapacitetet e prodhimit në këtë sektor, mundësisht mos ketë kufizim, por me një kusht që ato përsëri, sepse edhe këto projekte mund të krijojnë probleme në qoftë se nuk mirë menaxhohen, pra se ku do të ndërtohen ato, por mundësitë janë, pra, dihet që Bashkia e Tiranës ka marrë një hap shumë të rëndësishëm, siç është përdorimi i taracave, dhe projekti i parë u implementuar në taracën e bankës Procredit. Kjo ishte një iniciativë mirë që mbështetet, dhe ne kemi dhe investitorë britanikë që janë të interesuar për të zhvilluar projekte të tilla në taracat e ndërtesave në Tiranë. Me këtë rast i bëj apel bashkisë që të krijojë mundësinë investitorëve britanikë në vend atyre autobotave të ujit, shikojmë absolutisht, sepse do të ishte shumë mirë. Dhe tjetra është që ku janë investitorët britanikë është standardi britanik. Pra ato shikojnë në korrelacion me të gjithë elementet në çdo rast kur ata investojnë, pra. Dhe është prioritet. Komuniteti është prioritet. Britania e Madhe shquhet për kontributin ndaj komunitetit, ajo që quhet përgjegjësia e korporatës ndaj komunitetit. CSR-i, pra, që i thonë aty. Kështu që duhet të them që investitorët britanik duhet të jenë më prezent, po ashtu edhe ata amerikan. Është kënaqësi që kemi Shell në sektorin e naftës, dhe ata po punojnë shumë mirë. Sidomos të shpiragen në këto. Do dëshironim që numri i tyre të shtohet në Shqipëri, dhe kjo mund të ndodhë nëse Shqipëria do të vazhdojë që të reformojë totalisht, pra, procesin e sistemin fiskal, në përgjithësi të tërë sektorin që përfshin, pra, aspektin rregullator të bërit biznes në vendin tonë. Tjetra është edhe janë dhe faktorë të tjerë, pra, që e pengojnë investitorët e huaj, siç janë reformat që janë ndërmarrë në sektorin e drejtësisë, por edhe në atë të sigurisë, sepse Shqipëria vazhdon që të shikohet pak ndryshe në opinionin ndërkombëtar, pra, dhe si një vend i pa sigurt, edhe në kontekstin e marrjes së drejtësisë, pra, nëse një biznes mund të ketë probleme. Problem tjetër i madh është dhe çështja e pronësisë, përsëri vazhdon që të jetë një problem i madh, sidomos në fshat, pra, po vazhdojnë të hidhen hapa, por unë mund të them që e mira do të ishte që të mblidhen ekspertët dhe të gjejnë një zgjidhje të gjejnë një zgjidhje, jo zgjidhje, po të gjejnë zgjidhjen përfundimtare për sa i përket pronës,
po ashtu duhet hidhen hapa më të shpejt për sa i përket reformës në drejtësi, sepse flitet që kështu me këtë ritëm që ka nisur mund të marrë edhe një 10 vjeçar, por Shqipëria nuk ka kohë që të presë 10 vjet. Sepse dihet që të gjithë këto elemente janë ato që bëjnë të mundur antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian ose pengimin e saj. Prandaj ne duhet të përshpejtojmë në të gjitha hapat që janë ndërmarrë për sa i përket reformave. Unë dua turistët anglezë. Është një destinacion Shqipëria për turistët anglezë? Ka shpresa, do shtohet numri i tyre? Anglezët janë guximtarë, siç dihet, janë ndoshta udhëtarët, po, siç e thatë shumë bukur, pra udhëtar. Unë kur shikoj David Edinburgh tek reportazhet e BBC-s për botën e për këto, ose Michael Palin, befasohem. Është ata shfiksin e turizmit. Ata udhtojnë, po udhtojnë edhe në Shqipëri, vetëm në vitin e kaluar u arrit shifra pra deri në 90.000. 90.000 anglezë në Shqipëri, shumë e bukur. Kështu që këtë vit shpresojmë që të jetë rritur numri i tyre, do t'i shohim statistikat pasi të përfundoj sezoni verës, por u duhet them që Shqipëria nuk ka arsye që ta përkufizoj turizm me sezone, sepse i ka të gjitha mundësi që ta ketë tër vitin turizm. Zoti Zenel, po të lexosh librin e James Pettifer, ai i rekomandon anglezët që do të shkonin pranverë dhe në vjesht në Shqipëri. Bile mua më ka bërë aq shumë përshtypje se ai është një njohës i mrekullueshëm i Shqipërisë, dhe vjen nga Foreign Office, një diplomat e gazetar karriere, por ai mbi të gjitha e njeh vendin ton më shumë se çdo shqiptar tjetër. Edhe për bektashizmin na ka dhënë një pasaportë absolute. Është shumë interesant. Ne kemi dhe studiues edhe miq të tjerë që e duan dhe kanë eksploruar dhe po studiojnë dhe për Shqipërinë. Historia ka treguar atë që nga zonja Edith Durham, e duhet gjej rastin që një nga anëtarët e dhomës britanike, pra pronarët e traditës Gegen Tosk, kanë investuar në gdhënjen e portretit të saj në Theth. Nuk e di ai në dieni. Ajo është një gjest i jashtëzakonshëm, pra mirënjohës i shqiptarëve dhe posaçërisht i Po atë që na ka bërë ne askush nuk do ta dinte se si ishte ajo Ali Pashaj nëse nuk do kishim Lord Bayor. Nëse nuk do ishte lirë, ne nuk ta dinim se çfarë do të ishte veri u Shqipërisë, si do qironi format tona, historinë. Pra po të shikosh ne anglezët, qoftë Byron, qoftë Edith Durham, por edhe udhëtar të tjerë britanik dhe studiues kanë dhënë një kontribut shumë të madh. Por tani po dalin dokumenta që britanikët kanë qenë mbështetësit e lirisë së shqiptarëve që nga gjysma e dytë e shekullit 19. Dhe vërtet kjo na jep një kënaqësi të jashtëzakonshme, sepse tregon që britanikët janë mbështetës, janë miq të vërtet të kombit tonë dhe jam i sigurt që ashtu do të vazhdojnë. Edhe prania e komunitetit shqiptar në Britaninë e Madhe është një urë shumë e fuqishme lidhëse ndërmjet të dy vendeve. Britanikët thash do të udhtojnë, por jam i bindur që edhe do të investojnë në sektorin e turizmit. Nuk isha menduar zoti Zenel, dhe emigrant nga Anglia më shkruajnë, thotë nuk e hap do videon, unë po them shkruaj shjak televizion në Facebook dhe po më thonë okej. Pra veç pranvera Shkanës nga ambasada jonë në Angli, ne kemi dhe të tjerë që ka shumë të interesuar për të komunikuar. Don kjo e turistëve nuk e më ndyshim. Unë kam parë një dokumentar që është e bën Jan Stan. Jan Stan është ai që veten në kuzhinat mezetare, në kuzhinat e botës, që është nga BBC-a. Dhe kam parë kur ai vjen në Korfuz, thotë që e kam një ëndër, thotë, se i hyn valtet. Valte aty, thotë, "Wow, Albania." E kam një ëndër, thotë, vetë ta shikoj, thotë, edhe ta breth me këmbë. Këta udhëtar anglez, si mund t'i pësjellim në Shqipëri? Se kur vjen Jan Stan, Michael Palin ose gazetar tjerë do thotë se mund të them që ata lehtësisht vinë në Shqipëri, pra është një proces krejt i natyrshëm që duhet ndodhë dhe ka nisur prej kohësh me fjalë. Ndaj të pyeta zoti Zenel, ti je ambasadori vërtet i Shqipërisë. Thash që në hapat e parë më kujtohet që kur ftoja miq të mi për të ardhur në Shqipëri, pengesa më e madhe ishin gratë, sepse shikonin, lexonin në internet e tjera dhe shikonin edhe një njoftim që ishte prej vitesh në ambasadë me gjithë përpjekjet që bënim ne në website-in e ambasadës britanike, që kujdes se
pjesë caktuara të Shqipërisë janë të rrezikshme. Ajo është një vërtet një paradoks, edhe për një fakt se në trullin shqiptar, po ta krahasosh me çdo kom tjetër, nuk mund ta krahasosh me asnjë kom tjetër, nuk ka ndodhur që të vritet të vriten turist ose të ketë probleme kronike, si mund të them. Ne kemi gati 30 vjet që kur është hapur Shqipëria dhe kemi 3 incidente që ka ndodhur. Janë një me një çek. Po, janë 3 incidente, një me anglez në Lezhë, që ishte fatkeqësi me fjalë, ata ishin shok të ngushtë dhe për punë thjesht zilie parash, pra po flas për rastin e Lezhës, që ishte makabër dhe sigurisht që është ato morën dënimin e merituar nga drejtësia, po dhe rasti i thethit, por dhe një rast tjetër në Puk, dhe po ta krahasosh me vende tjera nuk mund të vihet në Ata vjen në Nepal, vjen në Kathmandu, ku nuk vjen anglezë, po ti lexosh kronikat janë. Dhe tjetra është që përsëri ka simbiozë të tilla, me fjalë dhe është fatkeqësi që përsëri është një aureolë zezë për sa i përket sigurisë në vendin tonë, por unë i bëj apel të gjitha ambasadave të rishikojnë websajtet e tyre, sepse nuk është reale pra opinioni i tyre për sigurinë në Shqipëri. Po flasë për turistët, unë vizitova Valbonën, takova turistë huaj në Valbonë, shëtitëm në këmbë, nuk gjeta askënd me makinë, por vetëm duke ecur në këmbë, të qetë, të gëzuar, pa asnjë lloj problemi. Në mes të pyllit, të vetmuar. Dhe tjetra është, po flasë për atë që pash në Valbonë, që është kodi shqiptari që miku, udhëtari, kur nuk preket. Pra, historikisht, nuk ka ndodhur në trojet shqiptare në shekuj. Besoj je dakord për këtë. Jam dakord. Dua të qatë. Siç thash, ky është proces, shqiptarët, pra komuniteti shqiptar, sjell miqtë e tyre i ka sjell në vendin tonë, pra fola për lidhse edhe në këtë kontekst shqiptarët po luajnë një rol shumë të rëndësishëm për promovimin e Shqipërisë. Institucionet që operojnë në Britaninë e Madhe, siç është ambasada, dhoma britanike në Londër, luajnë rolin e vet. Ne organizojmë aktivitete nga më të ndryshme. Ne kemi bërë promovime në këto 20 vitet e fundit, në të gjitha nivelet, edhe në zonat caktuara të Britanisë së Madhe, ku kemi promovuar figurat e shquara të kombit tonë, duke filluar nga Skënderbeu, nga Nën Tereza, nga aktorët e mëdhej Belushi, nga fituesi i çmimit Nobel Ferit Murat, e këngëtarët e shquar tashmë që janë promovues të kombit tonë, siç është Rita Ora, Dua Lipa, Bebe Rexha, e të tjerë, pra këto janë të gjitha, si thua, ato mesengjerët e kombit tonë, pra për t'i paraqitur, për t'i prezantuar shqiptarët si një komb që prosperon, që don lirin, por dhe që don miqësinë me popujt edhe në rastin konkret edhe. Në Stonehenge ke qenë? Patjetër, atje banojnë miq të mi, pra kanë rezidencat e tyre, si thua, ku shkojnë për weekend. Është një vend shumë interesant, po studiojnë, po japin versione nga më të ndryshme për se si janë ndërtuar ato, dhe shpresojmë që do t'ishte e mira që të kemi dhe të organizuar dhe kolegët tuaj bashkë me ju që të vini ta vizitoni Stonehenge edhe më gjerë. Unë nuk kam të shtoj më shumë sepse ti më ke befasuar, por më kam befasuar dhe miqtë tanë që na kanë ndjekur, me të reja që na ke sjell. Dhe sjell gjithmonë lajme të mira, Zenel Hoxha. Faleminderit. Të nderuar televizikues, unë isha me Zenel Hoxhën, me këtë njeri që e ka bashkuar Shqipërinë me Anglinë. Kush do lehtësoj, nuk ka turnel Lamashi, për arsye sepse djemt e atyre që i duan të shkollojnë në Angli, kanë trokitur të Zeneli, kanë vajtur atje, po ashtu dhe biznesmenët kanë marrë një siguri. Ashtu si që ja kanë ngritur edhe prestigjin Shqipëri Zenel Hoxha. Por vetëm një gjë nuk ka lexuar qartë Zenel Hoxha. Shqiptarët e dashurojnë Anglinë. Faleminderit për mua.